Sot e festojnë një ditë lindje për bashkë dhe kjo është ditë lindje a shtetit tonë. Sot, se cili prej njesh, jemi 10 vjetë politikisht e vjetur, për drejsa në rrafshin biologjik mund kemi ditë lindje dhe moshat ndryshme. Prandaj dhe kjo konferencë është një loj rishikimi i asaj se çfarë ka ndodhë kaluarën, një loj rishikimi i asaj se çfarë është bërë dhe nuk është bërë në këto 10 vitet e fundit, por edhe një loj rivlerësimi se çfarë do duhet të ndodhë në të ardhmen. Rruga e Kosovës drejt lirisë dhe pavarësisë kanë qenë prej rrugëve më të vështira që kanë ndjekë ndonjë popull historikisht në Ballkan dhe përtej Ballkanit dhe Evropës. Ka qenë vullneti politik dhe ka qenë kultura shpresës, ajo të cila neve na ka bërë që asnjëherë në Kosovë, në asnjë fazë, mos të dorëzohemi, mos të heqemi dorë prej idesë pavarësisë. Asnjëherë nuk duhet të dorëzohemi derisa flamurin e shtetit sovran dhe të pavarur të Kosovës ta ngrisim në OKB. Dhe asnjëherë nuk duhet të dorëzohemi, por duhet të punojmë shumë derisa të jemi pjesë e një familje, cilës historikisht, gjeografikisht dhe në pikpamje të identitetit kulturor të familjes evropiane i takojmë. Dhe përveç partnerëve tanë kyç global, që janë amerikanët, britanikët, francezët, sa ata janë shtetet përhershme të Këshillit të Sigurimit, na presmi që edhe shtetet evropiane, asaj se çfarë i thojnë në gjuhën angleze si Legal Binding Agreement, apo në gjuhë gjermane si Ein Rechtliches Verbindliches Abkommen, apo arritjes e një marrëveshjes obligative ligjore, t'ja japëm një dimension të ri dhe ky dimension i ri tjetë andërsimi Kosovës në OKB, njohja ndërsjellët, por dhe vendosja marrëdhënie diplomatike me Serbinë si një fazë re, jo vetëm me rregullimin të raporteve politike, por edhe të pajtimit. Vendi ynë Kosova për ka lënë dekadën e parë të qenër shteti pavarur. Kjo është dekada e lindjes dhe konsolidimit shtetit tonë. Profili identitar i vendit tonë tashmë është i dukshëm. Duke qenë gjeografikisht në kontinentin evropian, ne duam dhe synojmë që të dëshmojmë se dhe kulturalisht jemi evropian. Identiteti evropian i Kosovës, përveç se gjeografik, është edhe gjenetik. Kosova dëshon të bëjë me pjekët e nevojshme për antarësimin e ardhshëm në bashkimin evropian. Kosova e ka të drejtën e plotë që të jetë pjesë e bashkimit evropian. Për neve. Dear Kosova friends, dear pan-European friends, to be here with you in Pristina to celebrate the 10th anniversary of Kosovo independence. After centuries,